Vazhdojmë më tej programin ton të mëngjesit, duke e ju njoftuar edhe njëherë për temën të cilën sot do të diskutoj gjatë këtyre minutave, për cilën do të njoftoni edhe nga materiali që kemi gjëruar njëkohësisht dhe gjatë bisedës që do të zhvillojmë këtu në studio. Procesi pas lindjes përcillet me një gjendje, do të thoja, në një droje se sa do t'ja dalim me bebën që sapo kemi pruar në jetë, e të tilla situata që konsideroj janë pak më të sikletshme. Në momente të tilla kur është e mundur të gjindet ndonjë alternativë për të dalë nga kjo situatë, është gjëja më e mirë e mundshme. E për këtë ka menduar Ardita Hoxha, e cila u thesh me organizatën Mami and Me, në kuadër të cilës po sjell që dyherë brenda javës të ketë mundësi të organizoj takime me gratë të cilat sapo kanë lindur, që bashkë me bebet e tyre i nxjerr jashtë, pra i vendos në parkun Gërmia, duke u dhënë leksione për aktivitetet fizike, njëkohësisht rast shumë i mirë që përveç nënave që mund përfitojnë nga këto aktivitete, po përfitojnë edhe bebe të tyre. Jam pra nënave, marin ajrë të pastër, nënat mund të shkëmbejnë me zvete përvojat dhe eksperiencat e tyre rrëth gjëndjes në për cilën ato po kalojnë, e kështu me ratë. Gjitha këto, për gjitha këto, edhe unë një farë forme ju kam qasë këti aktiviteti, ku një dit isha bashk me këto gra dhe instruktoren Ardita, të cilat i zhvillonin aktivitetet në parkun Gërmia, që do të shkojmë atje dhe të shohim. Kjo që po dëgjojmë është një prijetim që çdo nën ka kaluar gjatë procesit kur ka sjell në jetë fëmijën e saj. Procesi cili nuk përfundon me kaq. Sipas studimeve, pas kësaj periudhe çdo nën ka nevojë për trajtim më të veçantë, pasi që siç jemi të informuar, fazat të tilla din të shkaktojnë dhe shumë stres. Që të ikim nga të tilla situata e të kthejmë atë periudhë të paslindjes në relaks e kënaqësi, unë sot ju jap një shembull pikrisht të tillë. Se si është menduar që nënave që sapo kanë lindur t'i jepet shansi të kalojnë këtë periudhë në mënyrën më relaksuese të mundshme. Ardita Hoxha është ajo që ka marrë si iniciativë për nënat që sapo kanë lindur, duke organizuar që dy herë gjatë javës të bëjnë aktivitete fizike në parkun e Gërmisë. Drej në brendi të parkut, nënat bashkë me bebat e tyre ecin përgjatë këtij shtegu. Arin të caku, akomodojnë bebet afër vetës dhe nisin me ushtrimet të cilat i drejton trajnerja Ardita Hoxha. Fillojnë me nxemjet e muskujve, e deri tek ato ushtrime më të komplikuara, proces ky i cili zgjat një orë plot. Kjo ide për të gjitha antarët e grupit është pritur dhe vlerësuar shumë pozitivisht. Si që thash, dhe unë sot ju qasa një pjesët aktivitetit cilat organizohet nga Mami and Me, ku gratë cilat sa po kanë lindë, vinë dhe i kryin të aktivitetit fizike, benefitet cilat marin edhe për vete, edhe për beben. Njërë nga to e kam këtu, është Angela, Angela si e? Mirë jem, falendej. Që shpo kalon? Shumje, shumje, falendej. A mund është me më tregu pak për aktivitetin që po zhvilloni bashkë me Arditën, që shpo shkon, që shpo njeni? Është një ide shumë i mirë, vish kemi filluar para 2 javë, sepse koha është më e mirë. Edhe është një aktivitet që mundemi me dal jashtë me ajrin ka pak ari, edhe po vish të po kalojmë kohën me nënat tjera, shumë mirë është. Okay.
Përveç Angelës edhe Ardita është një non e cila ju ka bashkan gjithë këti aktiviteti. Qysh po njihesh ti pas tyre ushtrimeve dhe qysh të shkon dita tutje? Sigurisht ma e relaksume, ma e qetë, ma e disponume, se sa do shtendose trupi, kështu që shumë a mirë. Edhe për Helen, që me origjinë është nga Londra e që tani po jeton në Kosovë, një eksperiencë të tillë se ka kaluar ndonjëherë. Kjo është hera e parë për mua, po kënaqna shumë, po ka mundësi të dal jashtë, të takohem me nëna tjera, po më pëlqen shumë. E si tjetë më ndryshe dhe për vetë Albinën, e cila bashkë me Evën e saj 2 muajshe, po ushtron aktivitet fizik e në të njëjtën kohë po ndan eksperiencën e saj edhe me nënat e tjera, në rrethana komplet më ndryshe, ashtu si që mund të përjetohen në një ambient të bukur me ajrë të pastër si që është gërmia. Mas pari po të pysë që është Eva, mirë po duket? Eva, mirë, mashallah, shumë mirë. A pi pëlqen ambienti? Shumë i pëlqen i vës. A po ndihet më relaksuar? Ambienti, po, sigurisht që po. Tregom Albina edhe për ty, si ide, sa ka qenë e mirë së ardhën, qysh e ke mirë pritë dhe qysh po kalon në përgjithësi? Unë si e kom dëgju këtë aktivitetin, shumë më ka pëlqy se ide, edhe kom kërku, jom kontaktu me Arditën, edhe më ka pëlqy shumë, po më pëlqen vazhdimisht, dyrë njoft, vim në gërmi, ambienti, ushtrimet për mu janë shumë të mira, edhe sigurisht që edhe ma e mira që unë jam bashkë me Evën gjatë gjithë kohës. Nuk... Të dyja që në të përfitu për kësaj kohë? Sigurisht që po, shumë. Prej ajrit pastërt, une prej ushtrimeve, edhe Eva është vazhdimisht me momin. Okay. Edhe një rast tjetër i mirë për ju që po keni mundësi me shkëmbyu dhe eksperiencat si nona, rreth shëndetit, fëmijëve, nga që ka dhe nona tjera? Po, kemi, janë edhe nona tjera, shkëmbejmë edhe eksperienca, bisedojmë rreth fëmijëve, rreth ditës, se me marim këshilla nga njëra tjetra, sigurisht. Disponim, relaksim, tendenca për të dukur bukur dhe në form të mirë, janë këto ideja dhe qëlimi që është menduar nga organizata Mami and Me, për nënat që sapo kanë lindur dhe si pas ideatores, kjo deri më tash është arritur. Është mendu mirë edhe krit ka qenë shumë me qëllim të mirë edhe për ata dhe gratë e kanë pa dhe kanë vrejtë se për një merë dishka jo fitim prurë se jo më buhet pasën me këtë sen, po vetëm me qenë një aktivitet ku gratë mundën më solidarizu me një në tjetërën, me kalu ko bashkë edhe të njëtën kohë më kujdesë për trupin, për duken, për vetën edhe për psike në tyre, për si që kishtë sigurisht se lirohen edhe dinë ma mirë kur vinë këso. Ti vrenë, do me thonë edhe në pamjen e tyne se shfaqet një loj relaxi, apo jo, te kretë? Po, sigurisht, se vetë fakti se planifikojnë me shku dikon, më taku me dikon edhe më abeti që e bërë një nërme tjetër, në është kretë njëjtë, se kanë me fullë për bebat e tyne, flejtim, hungry, edhe gjithka është shumë e mirë edhe shumë e kuptushme, se kuptojnë një nërme tjetërën shumë mirë. Okay, për këtë temë, kemi vazhdu tutje në studio, kështu që kaq me këtu, kthehemi në studio. Po, jemi këthy në studio për të vazhduar tutje diskutimin rreth kësaj nisme, rreth kësaj iniciative që ka ndërmuar Ardita Hoxha, trajnere, cilën e pamë se si shbëllon ato. Në mua në studio është po ashtu Ardita mirë njëzë dhe mirë se edhe në studio, dhe mamia Razie Musa, cila do të na flasë nga këndë vështrimi i soj ekskluzivisht për benefitet që përveç nonave, marim edhe pepet. Gjithsesi, fillimisht marrë dhe mendimin e Zojës Razie, se veç pak për idenë dhe qëllimin unë njëftuam në teren nga Ardita. Si të dukë si iniciativë, Zoja Razie? Si iniciativë ju përgëzoj, si iniciativë qenë ka e shkëllqyshme, për nonat edhe për bebe. Nuk e din sa ora zhvillohet, kishte qenë mirë paradite për shkak të bebave. Ma zgjoj kur reshti një non, e cila e pat fosh një me sigurit Dy muaj e gjysmë. Më e vogla më duket ka qenë në grupë. Dy e njëjtë, po. Dy muaj e gjysmë. Pyetja ime, pse kapelja, kur beba kishte qenë mirë, e mbulume, jo ndjellë, prandej kapelje tjek e një. Se me siguri ka qenë -23 gradë Celsius. Nora 10 më gjestë, 11 shumë. Sa ka qenë? A ditë ko pas ko ka pas edhe
re, nuk ka qenë krej kohën dilin, edhe ka qenë pak frym. Në ashtë 20-21 po. 20-21 s'ka nevoj kapel. Nuk ka nevoj. Dhe me thonë, kapelja duhet mu hjek. Sa ma lirë me frimu koka. Okay. Gjithë si, po? 2. Ju të gjithë e dini që para 6 muajve kremi nuk qitët të bebat. Pra ne keni kujdes të bebat e posa linduna, vetëm nën hije dikon, apo atë mbulani atë karocën, nuk qitët. Ndërsa mas 6 muajve qitët, vetëm aty ku ekspozohet djelin, jo tjetër. To informacionet e i domosdoshme që ndoshta ju hynë pun nonave edhe Ardita e vazhdojmë tutje diskutimin për krejt idejnë qëllimin nga rethi që keni tani për tani në grup është mirë prit shumë, po kalojnë shumë mirë. E ke mendu tjetë kështu apo do të zhvillosh tutje këta aktivitet që sa po keniz do të asgjërosh në format të tjera apo... Kjo është një aktivitet që ka shumë hapsirë, si për mamijat, si për psikologun, si për një instruktor të jogës ndoshta, si për një instruktor të meditimit, të thot është një hapsirë ku se cili mundit me gjithë vetën edhe shpresoj edhe unë punoj në drejtim që në të ardhmen, pas 3-4 vjetë ndoshta, se kjo faktikisht gjithë kënë botë funksionon në kuadrët komunës, ku komuna organizon aktivitetet tila për nëna që kanë lindë. E shpresoj se edhe na do vedisohemi edhe në të ardhmen do të mendoj dikush për nënat dhe për bebat e tyre që mos trin krejt kohën mbyllë sukur kemi në të rritash, edhe mos trin pa bo një aktivitet fizik i cili ndimon edhe në qëllërimin shpirtëror të nënës pas lindjes, kështu që duhet me qenë një projekt ndoshta i madh në të ardhmen edhe duhet më realizu prej organeve kompetente, kryesisht prej komunës ndoshta. A ke kërku ndihmë prej dikujt, a ke shpalos programin tënë tek organet kompetente me që veç je informuar se qysh funksionon në përvendet të zhvilluara? Po, unë faktikisht vitin e kalum kom fillu me këtë aktivitet edhe ka qenë diçka shumë si tabu, një thyrje një tabuje se gratë të na kanë qenë shumë të pa informu me ndoshta për vendet tjera se si zhvillohen, ose ndoshta i kanë pa, po nuk ju ka dukë qa që rëndësishme, nuk e kanë ditë se ka mundet me pas shumë ndikim në to, kështu që ka qenë diçka një thimit të buje edhe dikujt i ka pëlqy si ide, por të ne hala pritojnë gratë për mu qu dhe me dalë në dyrë njave të mu marrë me vetën, kështu që vynë hala ko për zhvillimin e mentalitetit edhe për mu vidisu gratë njerëzit, populata, se është një diçka normali edhe është të mështashme pas lindjes, dhe thët me dalë bashkë me bebën, për dërri sa nuk i ko, ose nuk i mundësi me marrë dikon të akshur bebën, është një aktivitet shumë mirë se këtë kohën e ki bebën afer vitës edhe është pushim i leonis, ku ti të vynë për mu knaqme, që ata mu knaqme e fminë tanë me bebën tonë, të një manëse që të rritet, mund është me qumë qirë dhe në kapë shetikon edhe mund është më marë ma intenzivisht me ushtrimet për trupin. E vërtet është që kanë mungu të tila iniciativa. Sa mund është me pa rezultatet për vitit kalum? Që nuk është edhe shumë se e këtonet e në intervise jenë në hapat e parë si një bebe që fillon me hec. Përso që sa e ke pati efektin e kësaj për vitit kalum dëritani? A ka pas efekt? Po, të ashtë i po mendoj, për fakt vetëm ja kom fillu për me bo një projekt edhe me dërgu të organit kompetente, ndështë anë komunë pas gjithjeve, po edhe të organizatat të ndryshme të cilat në bështesi në gratë, të cilat hapin bizneses, organizatat të tila. Pasi që e kom pase, gradet mjën vedisu, në krasi me vitin e kalum, këtë vetë ka shumë e shumë të interesume, edhe pesho se, ati, ju ka dhej se duhet shku. Definitivisht, përveç kësuaj se nënat mund përfitojnë, me mbu aktivitete fizike pas lindës është e të domës, dhe është me edhim gjithë, po në këtë ras për përfitojnë edhe shumë bebet, për cilën se nëmbet në ndalim pakës më vonë. Zoja Razia, këtë një përvoj gjatë punës si mamin, në përvendet dryshme të botës, jo vetëm në Kosovë, ju së fund me punoni intenzivisht në Londrë me të posa lindurit, por më flit pak para se me folë për bebet, për nënat, së është domosdoshme, sa i ka mungu vendit tonë një gjë e tillë, sa mund të largojnë ato në një farforme edhe dilema tona si nëna, se sa do t'ja dalim gjatë ditës me fmi tonë, për mos me folë për nëj fazë stresja po depresioni e kështu më rohë. Unë e ku punoj, nuk e njof asë një nënë që nuk e ban aktivitetet fizike pas 6 javë,
Pas 6 jave, absolutisht nana është gati për me dalë natyrë, me bebën, me gjithse, kur të është ajo gati, zdo me thanë mas 6 jave, mundet me qenë javën e parë pas lindjes, nana është gati me dalë, lirish le delë, me bebën le delë, zdo me thanë ajo është gati me dalë, e lema po flisin mas 6 jave. Të gjitha nanat i bajnë këto ushtrime, dojnë me e këthy fizikun e trupit në formë të vetë, është e shëndetshme për nanën, po një ashtu edhe për bebën. Dërisa nana e ka bebën afer, absolutisht ushtrimet i banë me shumë qefe, me shumë por, mu dy herë, shumë e pak të është dy herë. Piles pak kishte qenë mirë 3 herë. Por, beba, posa qërësh bebat e posa linduna, duhet me dalë spaku 2 herë njaftë. 2 herë mas pak të nditje, e njaftë është shumë pak. Dhe me thanë, apeloj të nanat, bebat, qitni jashtë natyrë. Gjysore, një orë, qitni bebat jashtë. Nanat, absolutisht, është një knatësi që për e shofë që ka fillu këto, është e domës doshme. Okej, edhe pse të nasë ka pas, ndoshta mund të marin atë se nuk ka edhe vend shumë për me dollë, se kemi veç gërmin, është një park, nështë kjo edhe ka qenë arsye pse nanat shumise në kohës kanë hezitu, ndërsa kanë përtu me dollë, me shku në përkafisha, nuk ka qenë edhe aqë komod, kjo e gërmis ju ka duk pak ës largë. Ardita, mundemi me konstatu kështu edhe këtë segment, pse ato kanë hezitu, deri më tash t'i qasen të tila aktiviteteve, me që është sinis me retena. Nuk e di, unë me ndoj se ato në vetë mundën me gjithë arsye të tila, po unë personalisht 5 jetë tash po mi bëtë jali, edhe ma shumë kom pritu me dalë në shesh me ta ose në për kafiqe, se sa me e marë dhe më shku në gërmi, ose në parkë qytetit. Ma arsysh me më ka duke me e qitë në parkë ose në gërmi, dikut natyru se sa me shku do vendet në byllura. Unë me ndoj se ndoshta nuk është edhe nuk ka qenë edhe po në duke që endë nuk është edukat të bëhen ushtrimit pas lindjes, se asë tash mu po më pëlqenë shumë se njerëzit jam vedisu për ushtrimit fizike dhe për rëndësin edhe rolin e tyre në trupin e njëriut, se po shoplotri se po dalin, po ushtrojnë dhe gratë, po sa qërësht vajzat për shkollës mesve, duhet më vedisu se një dita dojnë më bunën, edhe duhet sa ma shumë të miren me aktivitete fizike, ta luftojnë bipeshën, edhe të mundohen më ushqysh sa ma shëndechem në mënyrë që në tardhën, kur do që planifikojnë për të kryu familje, tjenë sa ma shëndechme edhe të menagjojnë peshen gjatë shtatëzanis, pashtë shtatëzanis, se sa matë fort muskujt që janë muskujt e legenit para shtatëzanis, shumë atlete ki edhe procesin e lindjes, edhe shtatëzania ka me të shku shumë a mirë, edhe shumë atlete ki për me rimar vetën pas lindjes, do të thëtë. Të nga pëmduke se qëta është ka fillu pak në është i ma shumë u vidisu njerëzit, për kujdesin ma shumë për... Fitnessi është koqa trend, kove të fundit, por për gratë shtatëzana. A keni me ndu të organizoni diçka të tilë në një aktivitet fizik për gratë shtatëzana? Po, se në fakt vetë kjo mami e në bëmi është ambienti i tilë se mundin marrë dhe gratë që janë shtatëzanë të pak të në mejtë nëse në pritojnë në poshtrimet rëpore ose nëse nuk në dijen mirë, po ato që kanë qenë aktive pare se me mbejtë shtatëzanë sigurisht që mundin marrë dhe është programi për gratë shtatëzana që kocojnë në poshtrimet. Mirë shumë. Këtë biset, gjithë shikuesit tanë, po kanë mundësi me ndjekat e live në Facebook për me sfaqës sonë zyrtare programi mëngjesit për ditën parë, veç kanë fillu komentet që po na vinë nga shikuesit. Albani thotë, Gjerman ka të vrapojnë 2 orë mëngjes në krah me bashkëshortin e tyre, kështu që është një praktike mirë. Po qëfar palestra në Gjermani s'ki ka nganë në trotuar të vrapu, pak fjalia nuk është aqe qaj, po me gjithë të e ka marë si shembul se si mund t'i shohim bashkëshortet dhe mund është këtë pa dhe krasë nuk ecin me kulica, po vrapojnë me kulica. Vrapojnë me kulica. Okej,
E tham, se këmë shumë interesishëm përveç nënave që përfitojnë këtu, përfitojnë edhe bebet e tyre, ne i kemi nda edhe sekuencat e grave të cilat i kishit ju në kuadrë të këti aktiviteti, e që e shojnë si të jetë mirë së ardhur këtë iniciativë edhe për poshnjët e tyre, me që sot në mungojnë në studio për shkak se nështë ta është kohë e pa përshtatshme me milion bebat vetë dhe me na u bashkën gjithë këtu. Shumë i cajtojnë veç vetë, s'kam pasë. Po, do t'i shohim edhe të marim përshtypjet e atyre grave të cilat tashme janë pjesë e kësa iniciative në kuadrë të Mami and Me, e që dyher një javë po kanë shansin me nëzirë bebet jashtë në Gërmi, në parkën e Gërmis, për të marra e të pasër e kështu me radhë, sepse ndoshta ambienti ku jetojnë banese apo shtëpia nuk u afronë një gjithë të tjilë, marim edhe mendimet të tyre se sa po përfitojnë edhe bebet në këtë rastë. Një segment tjetër, po aq me shumë rëndësi, është se si përmes kësa iniciative, gjithsesi po përfitojnë edhe bebet, të cilat pikë së pari janë në shoqërinë në nave të tyre, e ajri pastër, gjelbrimi dhe vetë qëndrimin e natyrë, po i relakson ata shumë. Qika ime është pak më e madhe se sa tjeret, po ajo mund të ullë vetë edhe kënaqen. Apo është dhe beba ma e relaksu me gjatë ditës? Po, ajo flenë ka pak, ma shumë ndoshtë mes ditën e sa ajo ka qenë jashtë me ne. Falinderit shumë. Një rast i mirë edhe për bebet që po keni mundësi me nxerë jashtë. Apo ratë onë edhe bebet? Po, bebet të mi pëlqenë shumë. Kështu që beba po knaqet, mundet edhe me flejt edhe kur të vjenë ku amu që, është nana gati mu marë me bebet. Djalit e mi pëlqenë shumë të dalë jashtë, të shohë gjëra për rreth. Është shumë i shoqërueshëm. A i është shumë i lumtur. Djali i Helenës, a ishte këtë shumë i disponum, edhe pa tjetër që u vrejke një farë disponimi, kur ju ka dhonë mundësia, dhe me thonë me qenë në atë aktivitet. Vazhdimisht kam mesaje në Facebook që po dërgojnë dhe po përgësojnë për iniciativen e për qudi, jam burat të të cilet po përshëndesin iniciativen, po e përkrahin. Po në fakt edhe ata mazë shumë ti duhet mi përkrahin, se edhe ata duhet njëtë kërë nënat mu përgatit kur bën print se është faze fështirë dhe duhet mi, atëherë mas shumë ti duhet mi më pështet një tjetërin, burri edhe kruja. E ta që kemi këtu edhe një përgjigje shumë interesante, se po inkorporoj edhe krejtë qikusit në këtë temë, se po izgjonë, po kanë kureshtje. Kam fillu me këtë rast gjyshet mu po gjeloze. Në shumisën e rasteve, kur kemi rastet me jabu qefen vetës, bebet ja lejmë gjyshes. E në këtë rast kemi një gjyshe, është Qamile Podvorica. Thot, pytezojnë Razie edhe Arditën, a është e drejtë dhe gjyshet të vinë në këtë aktivitet me nipin ose me mbesën? Që unë po përgjitë? Absolutisht po. Jemi së ardhur e doshur, kur ti mbledhin vajzat dhe nusja, qikat dhe djemë, mbesat, kështu që kolicat drejtë në gërmin. Absolutisht po. Pse jo? Gjdo kush dihet rahat, që reja e sajna po den me nipin, pse jo edhe gjyshja mundet, se më siguri kjo është gjyshe që e ndin vehten pak ma të re edhe dëshëron me daljash, pse jo është gjdo kush është i mirë se ardhën, jo vetëm gjyshja, po edhe prind edhe fmit ma të mdhej me marë iniciativ, ndoshtë ata nuk i punojnë ato ushtrime, po pse më s'me qenë natyrë, pse më s'me qenë jashtë shtëpis. Një avë për para, Ardita ka edhe një qik 5 vjetë, s'ka pas ku me lone dhe ka marrë me veti o knaqë qika vetë. Herën tjetër e ka qunë këpsh, të thonë, mami merë me veti apë. Merë me veti. Do me thonë, rasti mira, a ke pas në i rast gjyshet me ardhë? Jo, gjyshet nuk më pas, po për kuptoj plëtsisht se për veti nëse me mbrinë mu bo gjyshe, kisha shku me plët dhe shirë. Unë e apetoj gjyshet. Gjyshet, duket ka me të rritë numri i gjysheve, me dollë dhe ato pak natyrë, jo veç në shpime najtë më kujdes për fmit, nuk është ferë. Okej, mundemi me dërgu akoma mesajët të tjera. Zoja Razie, në eksperiencen tuaj, keni pasur rast gjatë kohës kur jeni për kujdes për bebat, që ta heqim dilemen të gjitha ato që mendojnë se ndoshta në fazën e hershme të një foshnje nuk është mirë dalë, prej cilës ditë
preferohet që bebat dalë jashtë edhe pa marë parasysh stinën dhe temperaturat në cilat. Unë e këta jo vetëm një herë, po disa herë e kom cek. Beba del jashtë po atë ditë që lindë. Mundet, nëse nana e ndin vetën që është mirë edhe mundet me, natyrisht del me nana. Del. Une, në orarin tim për beba, i kom dy herë në ditje me qitë beba të jashtë. Flitet pas një jave, drisa kordoni këthizës të bjen, edhe më bështil, mas një jave, prej 10-ve, derin 10-30, zgjohët, derin ora 11, është beba jashtë. Absolutisht, ju përgëzoj për këte që e këti po, jashtë duhet me dalë beba, edhe pas ora 4. Nuk e di pse tutën prej stofti, i pështilin ato beba, ja u gulfatin frimarin, ja u gulfatin vesht, dorzët, leni bebat e lira, leni bebat letë marin ajrë. Nërsa ti e qetë atë kapelin nën stop të bebës, mrenda, jashtë, pritni absolutisht smundjen e veshve edhe ngritjen e temperaturës. Une një shembol pja u dha, nëse ju e keni ftoft, i qitë një dorzat edhe kapelin, nxehet trupi. E qka mendoni të foshnjet nëse ju i qitë një kapelat edhe dorzat? Dhe me thanë, temperatura, nuk e dini a ka temperatur, a ja keni bo vetë temperaturën e keni ngritë. Ndërsa jashtë, mendoni që beba i ka durët e ftofta që nërthë. Për kundra zi, nuk nërthë beba nëse i ka durët e ftofta. Ajo është qarkullimi gjakut nuk ka hinë sistem edhe durët edhe kam t'i ka gjithë mund të ftofta. Por nuk do me thanë që nërthë. Une nuk e di pse tutën. Një kapelet vogël, po, për shkak djelit, tjetër i jo. Ok, e ke përmend me një rast që keni pasur ju një përvojt veçant që fëmiju ka qenë me bronhit, edhe ju e keni nxerë jashtë në temperaturën minus. A është e vërtet? O, shumë e vërtet. Na spjego pak edhe për ata që përna të zonë. Komponut e një mjek me emën, doktor Fish, që edhe pja përmend e emën, doktor Fish, fëmija ka pas bronhit. Edhe mu më thotë, razie flitet për fëmi dy javsh. Thotë, razie ti këtë fëmi ki me qitë, gjdo ditë dy herën ditje. Flitet ka qenë dhjetori. Thashë, doktor, po temperatura është në nëzero. Për kundra zi tha, edhe nëse është minus 20, ti ki me qitë. Befasoj. Kime qitë, vetëm kime pozitën e karoqës, kime ngritë pak, gjoksin që fëmija me marë frymë mirë. Mirë, e kom ba. Pa asë një medikament, beba është shëru. Pse? Vetëm prej ajri. Ajri, ndrimi ajri të shpis, jashtëm, vetëm karoqën e kom bulu, 45 minuta ka qenë mëngjez, 45 minuta ka qenë. Në me thonë, edhe temperaturat në stop ka qenë minus 1, minus 2. Dhe me thonë, fëmija dalin jashtë, sa ma te për me kontakt, imuniteti me ajrë, imuniteti është për një mirë. Unë këtu duat në ndërlidhe me biçka me ajrin. Në Kosovë ka qenë, sidomos gjatë dimërit, ajrin e kemi pasur të të mërshëm. Ardit e dimën, na që kemi tu se Zoja Razia nuk ka qenë, po ka qenë në Londër. Nështë edhe kjo ka qenë një nga, është një nga segmentet që nga përcjellë neve të hezitojme dhe t'i qesim jashtë. Ta kanë thonë edhe nanat këto? Si me siguri se e keni diskutuar. Po, vitin e kalumë të regova se numre ka qenë shumë vogël, 3 veta, 4 veta që kanë ardhë, edhe nuk e ko marrë një ambient të mbyllur për me pas mundësi kur është kua shumë e ftoftë, se kur është me shi ose me borë, me mbajt mbrenda aktivitet. E këtë vit po më duke që është dhe mëzdashme, po këtë vit, gratë i pas që janë dy ndërkomtare, edhe këtu, edhe kur bjenë shi se kanë probleme e qitë bebe njështë. Dalë. Edhe kur e borë e qesin. Njëjtë së kërpusu të se kanë edukatën asisoj edhe janë rritë në asi ambijente, ku janë vedisu, e të ne është të shka pa kapshme edhe se besaj se është një ose dy si i qetë bivat në ato kushte. Kështu që ndoshtë edhe na një të të vedisome edhe kur është shi edhe kur është borë mundëm i qitë bivat jashtë. Vetëm i pas pajisjet edhe për veti edhe për bivën të përshtachme. Jo, me që mirëni edhe drejt për drejt e keni profesion, të aktivitet që po ushtroni trajnere tashmë për këto gra, e keni mendu se ka pas nevoj të konsultohen ato gra dhe me një profesionistët natyres, qoftë për eksperientat që ato kanë me vetën për mënyrën se sa po lindin me i qëfar duhet bëjnë kështu me rrat, po ashtu edhe për bebet.
Po, gratë, masë që të lindin, masë pare duhet të dim a kanë lindje normale, apo me prejërit cesariane, a kanë pas në do një komplikim gjatë lindjes, kështu që kritë vartë prej procesit lindjes si ka shku, edhe në vartë prej aktivitetit që ato kanë bu para lindjes, ose gjatë shtatë zanis, ose para shtatë zanis, do të kritë vartë prej fizikot edhe organizmit tyne, ushtrimet që mundën mi bu më pas. Po, ushtrimet si lindje me prejërit cesariane, si me lindje normale, janë të obligushme edhe janë domosdoshme, bëhen kryesisht për pjesën e legenit, për shkak se nën muaj transformimi i trupit, pesha që fiton, edhe vetë pesha bebës, edhe nëse nuk fiton qatë shumë, e bën presion në shtratin e legenit, edhe si lindje normal ose si lindje me operacion, me prejërit cesariane, dushmi bo ushtrimet e kegelit, për shembull si janë domosdoshme, të cilat mas një kohë, sidomos kur kemi menopauze në femnat, janë shumë qatëherë të ndobin e këtyre ushtrimeve, sepse duesh mi forcu muskujt e pelvikut, dhe nësot muskujt e legenit pas lindjes, 3 muj, 4 muj, të rejsa varsisht prej, do të të prej organizmit grave, ose aktivitetit para, gjatë dhe pas lindjes. Po, këtu janë ushtrimet domosdoshme që duhen mu bo, duhet me pas kujdes edhe të njëjet, se njëjet janë shumë ndishme pas lindjes, përshka këtë hormoneve të ndryshme që i kemi gjatë procesit të shtatzanis, kështu që 5-6 muaj duhet me pas shumë kujdes me njëjet edhe me aktivitetet që bëhen, nuk duhet me pas vrapime, me pas kërcime, të pakten para 8 muajve ose një viti, varsisht që shkon procesi i ushtrimeve ose marja e vetës. Okay. Mirë shumë, këto janë informacionet e para të cilat ne i transmitum për këtë aktivitet, domosdoshmërin e nonave që të mirim me aktivitet e fizike pas lindjes. Falë, edhe kësha pas një mesaj për gratë që mas parë të fillojnë me ejtës, fillojnë me ushtrimet të forcimit të legenit, pas taj me vrapi, me kërcim. Okej. Mendja shëndosh në trup të shëndosh. Me këtë fjali do të mund të përfundonim këtë biset. Falendroj shumë që keni gjetë ko me ardhme për një në studio dhe për shikuesit tuanë, cilët veç morën informacione për këtë aktivitet që po bën Ardita dhe iniciativë shumë mirë që ka ndërmarë.